Zelanda e re feston fitoren kundër COVID-19, ndërkohë që vendi përgatitet për zgjedhjet e përgjithshme që do të mbahen në më pak se 2 javë. Në një dalje për shtyp, kryeministria Jacinda Ardern ka njoftuar zbutjen e kufizimeve të rrepta COVID-19 në Auckland, duke thënë se e mundon përsëri virusin. 4 muaj pasi Zelanda e Re u konsiderua për herë të parë pa asnjë rast infektimi me virus, Ardern njoftoi se situata konsiderohet nën kontroll dhe vendi do të jetë i lirë nga çdo kufizim i brendshëm i koronavirusit. Qeveria vuri në dukje se ka pasur vetëm një rast COVID-19 në 2 javët e fundit në Auckland dhe vetëm 5 njerëz nga të infektuarit janë duke u rikuperuar. Vendimi I qeverisë konsiston në heqjen e kufizimeve të tilla si në rregullat e distancimit fizik në bare dhe restorante dhe kufizimet prej 100 personash në evente të ndryshme në Auckland. Ndërkohë, një tjetër realitet paraqitet në Izrael, ku qindra qytetarë janë përleshur fizikisht me policinë për mos respektim të rregullave COVID-19. Përleshje të dhunshme kanë shpërthyer në qytetin izraelit të Bnei Brak dhe në disa zona të Jeruzalemit, ndërsa autoritetet u përpoqën të zbatonin rregullat e izolimit COVID-19 duke prishur organizimet fetare të lutjeve. Qytetarët sfiduan vendimin e qeverisë për mbledhjen e hapësirave të mbyllura për grupe mbi 20 persona. Pavarësisht nga përpjekjet e policisë për të prishur ceremoninë dhe të paktën 13 arrestimeve, besimtarët vazhduan tubimin e tyre. Autoritetet u përballën me akuza për forcë të tepruar, ndërsa policët u filmuan duke përdorur dhunë fizike te qytetarët.